Përshëndetje djem e vojza, mirë se vini në kanalin tem. Unë jam Gjiloni, shqipet e mia, sot jemi kthy me një video tjetër, shqipet e mia, jo me gaming, shqipet e mia, që jeni mësu, po me një lajm shumë të keq. Ma kanë haku, shqipet e mia, kanalin tem, Gjiloni Gaming, që i kum punu shumë në, shqipet e mia, kanal. Ju e dini, kum hi çdo ditë live, shqipet e mia, po për fat keq, ka hi dikush, mi ka ndru këtë aksesat, shqipet e mia, edhe tënat aksese në YouTube nuk kam më akses në YouTube. Dikush poston video me GTA 5 me moda, ju kisha lutë, shqipet e mia, mos klikoni në për linqe, se nuk jam unë. Edhe, shqipet e mia, atë kanal që e dini e kum hap në 2023, në 2024, ka pas emrin Diloni Black, po e kum ndru, e kum bo Diloni Gaming, shqipet e mia. Që e dini, shqipet e mia, unë atë kanal kum punu shumë, kur i kum bo një k suba, ju e dini, shqipet e mia, çfarë gëzimi kum pas, një k suba, se kum punu shumë atë kanal, shqipet e mia, edhe po, shqipet e mia, kom nejt ditën atë kanal në risha, ka 2 ditë qut pa fjet hiq, edhe veç më ju lon, shqipet e mia, mos më ju lon juve mu pa video, shqipet e mia. Ju e dini, shqipet e mia, që çdo ditë keni pas video ose live streama, shqipet e mia, edhe për fat, shqipet e mia, dikush ma ka ndru aksesin, shqipet e mia. Arsyeja u kon, jem kon tu e kqyr, shqipet e mia, një video të Zoe kur e ka postu me, nuk e di, videon e re që e ka postu me një lojë të re, edhe nuk e di, shqipet e mia, ndoshta ma kanë haku, shqipet e mia. Që e dini, unë e kum Forza Horizon 5 në shqipe online, edhe kum dash me haku me një mod menu, ndoshta kum kliku në link, edhe bash që linkin s'ka dush me kliku hiq, edhe ma kanë haku, më ka hi në akses nga mail, mi ka ndru me password, me këtë senët, shqipet e mia, edhe me krejt senët, me këtë senët e mundshme që i kum pasën, me numër telefonit, me këtë, shqipet e mia. Tash është Zoe është kontaktu me YouTube-ën, është mundu mu ma kthy, inshallah, shqipet e mia, muj mu ma kthy, si muj s'muj mu ma kthy, shqipet e mia, një k suba hopën, shqipet e mia, edhe, shqipet e mia, hopën një k suba, atë kanal me hup një k suba është shumë, shqipet e mia, se kum punu, që thash, ditë e natë, edhe rrisha mu bëshin thët që kaq, pa gjumë, shqipet e mia, edhe po, shqipet e mia. Nësi më s'mujnë më ma kthy, shqipet e mia, vazhdojmë me këtë kanal, shqipet e mia. Këtë kanal e kom hap 2024 edhe kena me vazhdu qëto, kam i postu ato video, kam i postu që i kom pas atë kanal në Dilon Gaming, kam i postu këtë kanal, si më s'mujnë më ma kthy, edhe kena me vazhdu këto, shqipet e mia, inshallah, shqipet e mia, veç dishte më ju mu, mos klikoni në për linqe, se qështu edhe mu më ka ndodh, kum kliku në një link edhe ma ka hi nga mail edhe mi ka haku të në cenët me email e me kejt, mi ka haku me Snapchat e me kejt, shqipet e mia. Ju kisha lu, shqipet e mia, mos klikoni në për linqe, like, subscribe, keni kujdes, edhe peace out.